Por Kadriu nuk na thot cil kishte bashkëpunëtor kryesor me Meçeu. CIA amerikane ka pranuar se dështoi në vitet 50 me planet për të përmbysur qeverinë komuniste në Shqipëri nëpërmjet bandave të desantëve. Sipas disa studiuesve të periudhës së luftës së ftohtë, sigurimi shqiptar kishte informacion të sakt për ardhin e tyre nga shërbimet sovjetike, të cilat informoheshin nga Kim Philby. Ajo që njihet si radioloja, rezultoi në kapjen e disa prej armiqve real më të betuar të komunistëve. Një prej tyre ishte Hamit Matjani. Ai së bashku me adjutantin e Zogut, Zenel Shehu, u kapër në fund të 1953-shit dhe u dënuar me vdekje në fillim të 1954-s. Rriti e më thotë se do të vinjesh në shërbimin ton, unë i thash se unë po nuk shkova në Itali, jam gati të pranoj edhe të vinjen në dispozicionin tuj. Proces verbali botuar nga gazeta Dita është mbledhje së byros politike të kohës ku diskutohet për ekzekutimin e tyre. Në këtë proces verbal, Mehmet Shehu shprehet. Ky gjyq ka rëndësi jo vetëm në shkallë nacionale, por dhe ndërkombëtare, pse me këtë goditet spionazhi amerikan, grek dhe italian deri diku, demaskon në popull organizatat rastare të jashtme, varro Zogun dhe godet reaksionin e brendshëm. Atje janë 6 diversantë. Mendimi im është që ata të dënohen me vdekje. Me këtë mënyrë ne godasim më rënd për herë të parë imperializmin amerikan dhe maskojmë dhe grekët. Enver Hoxha shprehet, jam dakord me sa tha Mehmeti që të ekzekutohen, por jo me litar. Beqir Balluku dhe Hysni Kapo thonë, ne jemi dakord që Hamit Matjani të varet në litar, se kështu do të kënaqet populli, ta shoh një 3-4 orë. Enver Hoxha përgjigjet, unë e kisha nga kjo anë se krijohet një farë frike pa deklaruar në popull, kur sheh një njeri në atë gjendje me gjuhën jashtë, prandaj më mirë me pushkatim si të tjerët. Mehmet Shehu thot, po në lidhje me Kadriun për Zenel Shehun, Enver Hoxha ja kthen, Zenel Shehu nëse u bë bashkëpunëtor ka pasur frikë dhe jo se na doneve, si t'ja hedhësh dorën në qafa t'i qeni, çështjen e Kadriut ta shohim në sekretariat, ku duhet të vitën a thot ato që tha këtu. Edhe Mehmet Shehu.